kam pa një vend që të ketë pasuritë e Shqipërisë, absolutisht. Nuk kam pa një vend që të ketë pasuri natyrore prallore sa Shqipëria. E vogël me rezerva botërore, minerale. E vogël me fushën më të madhe të nafës në Europë. E vogël me Alpet fantastike, me detin më të bukur, me ujëra plot. Pasuri prallore është ujë në këtë vend. Dhe qytetarët e saj më të varfrit. Jo. Po pse janë më të varfrit? Korupcioni. Sepse qeveritarët vjedhin nga mjezin darkë. Sepse qeveritarët zhdukin. Qindra milion. Ku është djegësi i Tiranës? Po pse njësia e mbikëqyrje së ndërtimit të djegësit që varet nga Lubi Balluku dhe tjetra në bashki që varet nga Erion Veliaj? Pse nuk njoftonin ata që djegësi s'po ndërtohet? Pse nuk njoftonin ata që parat tuajat mos disbursohen sepse nuk janë ndërtuar, nuk janë bërë, situacionet nuk ekzistojnë? Sepse parat, dardhat i hante Edi Rama. Ndryshe, nuk mund të ndodhte kjo. Si mund të ndodhte kjo? Në një vend ku 6 vite nuk vihet një tull dhe paguhen gjitha parat. Është një shembull ky. Ata nuk kanë të ndalur. Ai hap shishën e verës, të cilën ju garantoj që përveç sheikëve nuk e hap njeri. Jo, nuk e hap njeri atë. Se nuk, jo kryeministër kur. Sheikët mundet se ato kanë pasurit pa fundet, vetat personale dhe shkojnë. Shkon, udhton me avion. Po pse udhton me avion, mor zotëri? Kur i shefti qytetarë tu punojnë tokën me parmend. Të tjerë të hypin gomone dhe emigrojnë. Po lërat avion ti, udhtosit tjerë me linjat e tregtisë. 21 milion euro. 21 milion euro. 5 milion euro kopshti i Edenit, se zotëria e ti do të englendiset, do të sodisk. Industriacion që absolutisht i ka nda part, edhe aty ka vjedhjet pa diskutueshme. Tani, ne kemi një objektiv. Suksesin e qytetarëve. Ndaj dhe ne do bëjmë gjithçka që ata të mkëmën në biznes e tyre, me punën e tyre, me djesht e tyre. Ulim taksën. Nga rënja e taksës nga 23 në 10%. Fiton çdo biznes, çdo biznesmen. Fiton çdo punojës. Çdo punojës. Me një trend lapsit, punojës dhe u rritën rroga 13%. Bizneset u mbetën 13% e fitimit për ta investuar, për të punësuar, për zgjeruar biznesin. Po ju do thoni, po mirë, po Arka, ne e kemi këtë. Ne e bëm njerë këtë. Dhe në Ark, jo që sta munguën, po u shtuën. 6 muajt e parë morëm 300 milion më shumë kur e bëm këtë. Në krye të vitit, në krye të mandatit, 2 fishuam të ardhura. Pra, kjo nuk pakson, përkundrazi. Kjo shton të ardhurat, shton biznesin, shton punësimin, tërheq investimet. Ky vit është viti i diasporës. Dhe ju e keni pa se me çfarë malli, me çfarë dashurie, me çfarë vendosmërie janë u regjistruan ata dhe do të vinë për të votuar për të ndryshuar Shqipërinë. Po edhe Shqipëria. Edhe Shqipëria do të ndryshojë ndaj tyre. Çdo familjar juaj, çdo vajzë o djalë, çdo emigrant që dëshon të kthehet në dheun e vet,
do ketë 5 vite asnjë taks. Asnjë taks. Të vi, të investoj ato fitime që ka krijuar. Të punësoj dhe dike tjetër, të vazhdojmë. Këtu ka problemet të akumuluara. Legalizimi. Kam firmosur një pakt, një kontrat me banorët për legalizimin. 2 janë pikat themelore të këtij pakti. Nuk do ketë kur urbanizim para legalizimit. Nuk kemi bërë ne. Nuk kemi bërë. Shteti duhet të jetë i drejtë. Shteti duhet të jetë i drejtë. Dhe kur shteti të jetë i drejtë, edhe qytetari e ndjek me shumë të drejtën. Se nëse tjetri është lejuar ose se ke ndaluar dot për të ndërtuar më edhe ti një përgjegjësi. Nuk është e drejtë që ti çosh ruspat sikur është armik. Nuk është armik ai. Ai është qytetari yti. Atëherë, ne nuk bëjmë urbanizim para legalizimit. Ne do legalizojmë. Do legalizojmë dhe ju garantoj të gjitha ato çfarë i quajnë këta leje që u kanë dhënë dhe thonë prisni se më vonë do t'i kthejmë në tapi, të gjitha do të quhen tapi dhe do t'i gëzoni përfundimisht.